Mos fillimi I procedimeve penale për kallëzimet e bëra nga qytetarët apo institucionet publike në Prokurorinë e Tiranës dhe të Durrësit janë kthyer në një shqetësim. Në këtë përfundim ka arritur Komiteti Shqiptar I Helsinkit gjatë studimit për vitet 2009-2010, ku është konstatuar se në total për Tiranën janë 674 kallëzime të pahetuara dhe 503 kallëzime në organin e akuzës në Durrës. Nuk na rezultonte në asnjë vend që drejtuesi I prokurorisë të mund të kishte lënë shenjë në ndonjë vend që e ka kthyer për hetim, e ka kthyer për rihetim, le të themi çështjen e caktuar. Ne monitorojmë edhe burgjet dhe ne jemi tmerrsisht të shqetësuar kur shkojmë nëpër këto institucione dhe gjejmë atje njerëz që rrinë në burg, në paraburgim, në komisariate edhe tej afateve të mbajtjes ose të kufizimit të lirisë. Sipas Komitetit Shqiptar të Helsinkit, ndër kallëzime të cilat nuk kanë nisur hetimi apo në rastin më të keq janë pushuar nga Prokuroritë e Tiranës dhe të Durrësit, rezultojnë veprat penale për krimet kundër jetës, shkatrimit të pronës, falsifikimin të dokumenteve zyrtare, si dhe shpërdorimin e detyrës.